Tirana në prak të takimit me Kuksin do të vuajë mungesat e disa lojtarëve kryesor, përveç Jetmir Sefës dhe Selamanin Dikumanës, Bardeblut mund të vuajnë edhe mospranin në fushë të lojtarit kryesor Elis Bakaj. Dhimbjet e kokës për trajnerin Gugash Magani kanë nisur pikrisht për shkak të këtyre dëmtimeve, pasi ai nuk do të ketë të disponueshëm formacionin më të mirë ndaj kryesuesve të Kuksit. Skuadra kryeqytetase po kalon një periudhë të vështirë pas dy humbjeve radhazi. Në transfertën e luajtur në fundjavë, skuadra e Tiranës humbi ndaj Skënderbeut 1-0, ndërsa në Laçu poshtrua me rezultatin e thellë 3-0. Stafi mjekësor i Tiranës ka konfirmuar se Elis Bakaj është dëmtuar gjatë pjesës së parë me Skënderbeun. Fantazisti nuk është stërvitur me grupin dhe me shumë mundësi nuk do të jetë në gjendje të zbresë në fushë të dielën kundër ekipit të Safet Gjicit.